Good evening and welcome to the new Bugajski Hour. I am happy to be back in Pristina to examine important global and local developments that affect the lives of all Kosovars. And today I will be focusing on an important international topic with a panel of security analysts. And our guests on the Bugajski hot seat are Burin Ramadani from the Security Policy Research Center, Lulzim Peci, Director of the Kosovo Institute for Policy Research and Development, and Agim Musliu, a renowned security expert in Pristina. But first, my political commentary on a key international topic is entitled Moscow's Divide and Rule Strategy. A profitable strategy pursued by Moscow to subvert its neighbors is the classic imperial policy of divide and rule. Although the Kremlin may not rule the countries it subverts, by pitting neighbors against each other, it can weaken their defenses and prevent the emergence of a common multinational front that resists Moscow. Since the invasion of Ukraine, Russia's state-sponsored propaganda has focused on undermining relations between Ukraine and its Western neighbors in order to isolate and destabilize the country. Poland and Hungary have been the two main targets of Moscow's offensive. In the case of Poland, Moscow-generated policy statements, media reports, and social networks have focused on lingering historical disputes between Warsaw and Kyiv in order to weaken Poland's support for Ukraine's independence and its self-defense against Russia's aggression. The Kremlin also encourages Budapest to campaign for the Hungarian minority in Ukraine's Transcarpathian region. In depicting Ukraine as a failing state, Moscow claims that it confronts increasingly serious ethnic problems in regions such as Transcarpathia. The Kremlin strategy serves to place pressure on Kiev by portraying Magyars in Ukraine as potentially disloyal to the state, stirring Ukrainian-Hungarian conflicts, and undermining a common front among Central Europe's Visegrad group in opposing Russia's policy. Moscow has also endeavored to disrupt relations between Ukraine and Belarus. Moscow's propaganda has persistently claimed that Ukrainian militants are infiltrating Belarus to stage a Euromaidan-type revolt in Minsk. The Kremlin can manipulate a number of other lingering disputes to further its agenda. Latent tensions between Serbia and Croatia, Montenegro or Kosovo, between Macedonia and Greece, between Romania and Moldova, or Romania and Hungary, can be recharged by both propaganda and provocations. And minority questions within numerous European states can be inflamed to precipitate conflict. To counter this divide and rule strategy and avoid falling into Moscow's traps, each targeted government needs to pursue three policies. First, they must heighten public awareness of political and international vulnerabilities to Kremlin-inspired assaults. Second, they can establish bilateral working groups composed of scholars and specialists to monitor and expose the various sources of divisive foreign-generated propaganda. And third, Moscow's meddling can be constructively used as an opportunity to develop regional initiatives, particularly in the informational sphere. This can include media cooperation, IT roundtables, cybersecurity, cultural exchanges, and educational programs. Although long-standing disputes between some countries will not disappear overnight, at the very least, each society should become aware when a predatory third party aims to exploit them to its advantage. It is time now for the Bugajski hot seat with our special guests, Burin Ramadani from the Security Policy Research Center, Lulzim Peci, Director of the Kosovo Institute for Policy Research and Development, and Agim Musliu, a renowned security expert in Tema koje su ovdje diskutimi do tjet Rusija, a po politika të ruse apo moskovite, është një gjë që preokupon Washingtonin për shkak të hulumtimeve apo përzierjes në zgjedhjet amerikane. Dua të fokusohem tek Kosova normalisht, por të filloj me një
pyetje më të gjerë gjeostrategjike. Për mendimin tuaj, cili është objektivi apo synimi i politikës së jashtme ruse të presidentit Putin? Tani mund të fillojmë me zotin Ramadani. Normalisht kjo pjesë e objektivave kryesore është e përcaktuar edhe publikisht ose zyrtarisht në ato që quhet koncepti i politikës së jashtme ruse, e cila është miratuar në vitin 2014. Dhe aty do doja të paktën 2 prej objektivave kryesore, prej 4 që i kanë vendosur. Ajo e para që unë pëndoj është synimi i Federatës Ruse që të kthehet në qendër të gravitetit të shumë shteteve për rreth, por dhe më gjerë, edhe në rajone më gjerë. Dhe në elementin e dytë që qysh në strategjitë të politikës së jashtme, që nuk është krejtësisht praktik e shteteve të tjera, përcaktohen kogja në detaje se çfarë masash dhe çfarë metodash do të përdorë politika e jashtme ruse për të shtrirë ndikimin e vet në ato që ata e quajnë qendra e botës. Pra, kryesisht përmes asaj që quhet fuqia e butë, e ndikimit në aktorë të ndryshëm të shoqërive të shteteve tjera, në aktorë të shoqërisë civile, në aspektin e informimit dhe po ashtu në aspektin e largimit, respektivisht largimit të asaj që ata e quajnë një lloj qasje kundërshtuese në formë kolektive nga të tjerët. Pra këto besoj që janë elementet kryesore që domosdoshmërisht e përfshin edhe rajonin tonë ose Ballkanin Perëndimor dhe njëjtë e përfshin edhe Kosovën. Zotë Lulzim, a ka ndonjë strategji të gjerë, gjithëpërfshirëse, apo ka objektiva specifik që duan të arrijnë? Për qëllim vetin kryesor e ka që ta majnë në kontroll të fortë atë që quhet mirë brot apo shtetet cilat kufizon me te, edhe që aty të mos mund të perëndoj të hyj perëndimi. Edhe mirë po këte se Rusia sot nuk e ka kapacitetin e një faktori global që të projektoj forcën në çdo pikë të botës, mirë po dëshiron që rrethinën e vet ta mbaj nën kontrollin e saj. Për me arrit këte edhe mënyrën më të lehtë, mendoj që ka gjetë në mënyrë më mjaft suksesshme se si të arrijë këte, ajo ka zgjedhur strategjinë jo të partneritetit, po të dobësimit të perëndimit, përmes futjes e konfuzionit dhe luftës hibride. Krejt çka sot na shohim në Evropë, çka shohim edhe në Ballkan, po edhe në pjesët e tjera të regionit, ka të bëjë për mendimin tim pikërisht me këtë qasje të politikës ruse. Në anën tjetër ne duhet ta kemi parasysh që edhe zhvillimi ekonomik i Rusisë nuk është aq i madh sa që të përballoj një konfrontimi tepër të madh me perëndimin, mirë po ai e mand këtë konflikt në një si më quajtë një lloj lufte të butë të intensitetit mesëm. As nuk është intensiteti i lartë, po as i ulët. Rusia sot e ka GDP-n e ka diku të parafort me Italinë. Gjysma e buxhetit rus mvaret prej të hyrave cilat realizohen nga nafta dhe gasi, mirë po strategjia e saj është duke funksionuar mjaft mirë, pasi ajo kushton lirë ndërsa shkakton probleme të mëdha. Këto probleme cilat i shkakton Rusia nuk ka për qëllim që t'i zgjidhë ajo ma vonë vetë, po këto probleme dëshiron që t'ja lënë në oborin e perëndimit e përmes kësaj ta dobësoj edhe vetë perëndimin. Këtu hyn edhe Kosova. Nga studimet e mia mbi politikën e Rusisë, nuk është se po bëhet fjalë për kthimin tek lufta ftohtë apo bota bipolare, por Rusia po vendoset si fuqi e madhe në një botë multipolare, sidomos në Euro-Azi. Si e shihni këtë zhvillim ju? Nuk bëhet fjalë për kthimin e një force siç ka qenë Bashkimi Sovjetik në skenën politike dhe ushtarake dhe të sigurisë në Europë dhe në globin e tërë, por ajo që shifet që nga vitet 90 një dobësimi i Bashkimit Sovjetik dhe pastaj shpërbërja e saj dhe oficerët e rangut të lartë, siç ka qenë zoti Putin, tash presidenti i Rusisë, nuk ja fal atë gabim dhe atë lëshim
asaj kohë, por në çdo mënyrë mundohet që ta kthej Rusin si lojtar kyç apo si lojtar si aktor i cili do të pyetet për gjithçka dhe do të jetë pandan i një force të vetme që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Qysh në fillim të ardhes së pushtetit të tij rivendosi atë hierarkinë ushtarake dhe të oficerëve të ushtrisë ruse dhe të oficerëve të KGB-s, por në një aspekt të tjetër të përfitimit material, kudo që ishin në përbot një pjesë të tyre e përdori për përfitime materiale të trafikimeve të gjitha llojeve. Që nga viti 2007, këtu bën pjesë edhe mbrenda në vetë Rusinë përfitimi enorm i lojrave të fatit e tjera. Por përfitimi pastaj, kur e ndërpreu, përfitimi tyre dhe financimi i Rusisë dhe shërbimeve të tij është, siç e kënë dhe parafolësit, është nga gasi dhe nga nafta në përgjithësi, ku i delegon oligarkët e vetë dhe shpesh e shantazhon edhe Evropën. Dhe kjo bëhet në 3 drejtime. Në një drejtim, do të thënë në agresiviteti i tij në këtë dekadën e fundit shifet më shumti në shtetet e ish Bashkimit Sovjetik, të cilat i frikëzon dhe i shantazhon, edhe së fundmi pam dhe një invazion në Ukrainë, në Gjorgji, pastaj në Ukrainë, ku thirret pikërisht në një lojë që ne në Ballkan e kemi parë, qysh më herët viteve 90-ta në Kroaci dhe Gjetiu, ku kinse pjesa popullata ruse e kërkon Rusinë që të rikthehet për shkak të shkeljes së drejtave e tjera, që nuk qëndron fare. Një pjesë tjetër e presionit është në shtetet baltike dhe në Skandinavi, ndërsa pjesa kryesore e presionit politik dhe pjesës së sigurisë, së lojës së sigurisë është përçarja e shteteve të NATO-s dhe friksimi tyre, siç e përmendët ju, aty ku bëjnë pjesë Polonia dhe Hungaria si lojtarët kyç të Evropës së Mesme. Pastaj edhe qendra tjera të spionazhit të kohës së Perës së Hekurt, siç kanë qenë Vjena dhe Praga, dhe presionet e ndryshme, të cilat sigurisht do i shtjellojmë pak më vonë gjatë emisionit, por me fokus të veçantë në shtetet ballkanike, ku ka qenë i pakontestuar në kohën e ish socializmit jugosllav. Rikthimi i tij është shumë qensor për të dalur në det apo në ujërat e nxehta në Mesdhe, ku do të ketë një kontroll shumë të madh në këtë pjesë të botës. Burim si vazhdimësi e kësaj, kundrejt Evropës, që prej kthimit të Putinit tek presidenca, edhe i kishin ato me zgjedhjet e reja, ato ashtu quajtura në mars do të ketë një mandat të ri, a do të fokusohen tek destabilizimi i Evropës, a shkon përtej destabilizimit, apo ndoshta më shumë çmontimi i aleancave apo marrëdhënieve evropiane pas Bashkimit Sovjetik, si ishin politikën e Evropës. Do ta ktheja për pjesës të Evropës së ose asaj që edhe matuti e Bashkimit Evropian përpiqet që të ndërtoj, realisht nuk ka arritur që të ndërtoj një strukturë të mirë organizuar, e cila do të ishte në formë të fuqishme, e lidhur me njëra tjetrën, pa probleme të vazhdueshme, dhe si e tillë do të paraqiste një lloj aktori më të fuqishëm edhe në raport me Federatën Ruse. Është e qartë, besoj që nevojat e Bashkimit Evropian ose Evropës dhe sidomos Evropës perëndimore në vazhdimsi e kanë të domosdoshme, e kanë domosdoshmëri qëndrimin afër tyre të Shtetet Bashkuara të Amerikës, sikurse na kujtohet kur është themeluar NATO, që ka qenë qëllimi i mbajtjes së rusëve jashtë Evropës dhe amerikanëve në Evropë. E njëjta parafrasisht, sepse Bashkimi Evropian nuk ka arritur që të ndërtojë një qartësi. Sigurisht se kjo ka edhe një element shtesë, që është Federata Ruse, apo rikthimi i disa prej objektivave, ta themi neoperandorake të Rusisë, dhe sidomos me këtë pjesën që shkon deri te Evropa qendrore, kryesisht Evropën lindore, por po ashtu edhe Evropën juglindore, në disa prej shteteve të cilat janë vetëm të antarësuara në Bashkimin Evropian. Pra, po flasim për një shtet, federat, e cila është në edhe matutjen e ekspansionin e saj, dhe llogaritet paktën që dikon prej vitit 2006-2007, kur ka filluar një lloj
kaosi informativ të vendos në vendet e Kaukazit, kryesisht në Gjeorgji, në Azerbejxhan, në Armeni, e të tjera, dhe pasaj është kthy po në ato vite, vendeve të Evropës lindore dhe Evropës qendrore, dhe si e tillë e ka gjetë Bashkimin Evropian totalisht pa përgatitur. Pra po flasim për dy aktorë, nëse themi brenda një kontinenti, në cilën njëri aktor, Bashkimi Evropian, nuk ka arrit asnjëherë që të ndërtojë një përgjigje të vetme ose të përbashkët, me probleme financiare, sikur se ka qenë rasti i Greqisë ose i pikësit atyre 4 shteteve me probleme të mëdha financiare. Në aspektin ushtarak, pavarësisht se janë 2 vendime që janë marrë në Komisionin Evropian, një në vitin 1999 dhe një në vitin 2017, që të ndërtohet edhe një forcë ushtarake e përbashkët, kjo duket pothuajse e pamundshme. Dhe në anën tjetër, me plot probleme përreth, në rajonet përreth, duke përfshirë edhe rajonin e Ballkanit Perëndimor, i cili vazhdimisht sillet me probleme përafërsisht të njëjta. Kjo ishte tash pyetja vijuese. Ku Ballkani Perëndimor, si ky rajon, pjesa perëndimore, bie apo bën pjesë në politikat ruse? Rusia mendoj që ka 2 komponente të veta. Komponenta e parë ka të bëjë me politikën energjetike të Rusisë. Edhe unë mendoj që në këtë rast Rusia ka pësu një disfat të madhe geopolitike për shkak të pamundësisë së vazhdimit të planit të tyre për naftëmbajtësin, pra South Stream që është quajtur, i cili bllokohet në Bullgari nga Komisioni Evropian. Edhe mendoj që këtu Rusia ka pësu një disfat shumë të madhe në Ballkan. Aspektin tjetër është aspekti i sigurisë. Mos të harrojmë që Rusia i ka bërë një presion të jashtëzakonshëm Malit të Zi edhe para se të pranohet në NATO, që ta merr bazën e Tivarit, ta ketë bazë të vetën detare, cilën Mali i Zi në atë kohë nuk e pranoi, por arriti që në Serbi ta bëj këtë qendrën për intervenime humanitare, cila tani mase është publike, që është një qendër që ka të bëj me qëllime të inteligjencës edhe të aksioneve do me thonë jo rregullare, se sa që ka të bëj me qëllime humanitare. Edhe elementi i tretë dhe fundamental dhe më i rrezikshëm i Rusisë në Ballkan është nxitja nacionalizmave. Rusia në Ballkan dëshiron të riprojektoj edhe një herë frymën e krijimit të shteteve etnike në Ballkan. Fatkeqësisht për këto ide ka ende përkras mjaft të madh në këtë region, edhe ky është recepti më i mirë për ta dobësuar perëndimin këtu, sepse kjo frymë e tillë shkon totalisht kundër projektit të perëndimit për të ndërtuar një Ballkan krejt tjetër, edhe në kufit cilë të shteteve cilë të kanë qenë deri më tani. Nuk janë të rastishme ndikimi më i madh rus për mendimin tim në rajon është në Republikën Serbe. Dodiku i ka dyert shumë të hapura në Moskë, edhe ndoshta është kryetari i një entiteti jo shtetëror i cili më së tepërmi ose më së shpeshti është takuar me presidentin Putin. Pastaj kemi Serbinë, që ka po ashtu një port të fortë të interesave të veta, por edhe në Bullgari kemi një rrymë kogja të fortë pro-ruse, e cila mbretëron në parlamentin e Bullgarisë. Mos të harrojmë, për mendimin tim, një lëvizje shumë e rrezikshme që është duke ndodhur në rajon është bashkëpunimi ushtarak në mes të Turqisë dhe Rusisë. Edhe mendoj që kjo është pika më kritike se çfarë është duke ndodhur këtu, për shkak të faktit që Turqia është antare e NATO-s, edhe në anën tjetër është duke i blerë tani edhe sistemin raketor nga Rusia, i cili është komplet në kundërshtim me politikat e vetë NATO-s. Edhe Turqia në një formë është duke u shndru në një aliat të pasigurt, edhe mendoj që
Përpos këte që e tha më lartë, Turqia është pika më kritike për sa i përket rajonit. Dua të kem një panel për politikën turke, sepse besoj gjithashtu që është mjaft komplekse si politikë. Po, ka fusha të bashkëpunimit mes Turqisë dhe Rusisë, por kjo ka dhe një lloj gare, një lloj konkurrence në Kaukaz. Agem, dua të pyes. Disa në perëndim, disa analistë besojnë që Ballkani nuk është aq i rëndësishëm për Rusinë. Unë mendoj që e kundërshtoj këtë, historikisht ka qenë shumë e rëndësishme për projektimin e fuqisë ruse. Por edhe sot besoj që ka rëndësi gjeostrategjike. Si shihni ju, sa i rëndësishëm është Ballkani për Moskën? Ballkani gjithmonë ka qenë një qendër konflikteve apo iniciimit të konflikteve qysh në periodat luftës parë botërore e tutje. Dhe forcat e mëdha, sidomos Rusia, gjithmonë ka ditur të luaj në këtë terren dhe të shkaktoj probleme për përfitimet të saj. Dhe pastaj të qes në tavolinë në konferenca të ndryshme dhe të përfitoj nga ajo gjithmonë. Në dekadën e fundit sidomos shifet ndikimi i madh i saj në shtetet e Ballkanit dhe Ballkanit perëndimor me theks të veçantë në Serbi. Lulëzimi e përmendi edhe Bullgarinë dhe disa vende tjera, por duhet të kthejmë edhe një herë në një çështje. Të gjithë strukturat ushtarake dhe të sigurisë apo të inteligjencës, të shërbimeve sekrete që i ka patur dikur, tash prap i rindërton ato rjete zoti Putin dhe prap i përdor në mënyrën e njëjtë, por pa prezencën ushtarake në të shumtën e këtyre shteteve, por edhe me prezencën ushtarake dhe me soft power, siç e thekë burimi me prezencën e tyre që nga propaganda, kulturologjia, organizatat e ndryshme, fondacionet e ndryshme. Vetëm në Serbi kemi 109 organizatat të ndryshme të cilat janë pro-ruse apo ruse. 16 media kemi pro-ruse dhe 6 ruse. 8 portale kemi ruse, 2 prej të cilave nuk i dihet pronari fare. Pastaj janë fondacione të ndryshme të cilave nuk i dihet nga i vijnë tollat apo kush i financon. Janë shoqata të ndryshme të qytetarëve të cilët janë pro-rus apo propagojnë historinë ruse. Pastaj është një element shumë me rëndësi i cili ndërlidh këto dy popull, këto dy shtete, është kisha ortodokse ruse dhe ajo serbe, të cilat bashkëpunojnë edhe në nivelin politik dhe akademik dhe krijojnë plane të ndryshme për ndikimin edhe politik në shtetet e Ballkanit. Pastaj vjen deri te bashkëpunimi edhe ushtarak mes të Serbisë dhe të Rusisë, ku vetëm në 3 vitet e fundit i kemi mbi 90 ushtrime apo stërvitje ushtarake me theks të veçantë në Tazam shembull quhet stërvitje ushtarake dhe emërohet lirimi territoreve të uzurpuara përkohësisht nga armiku apo nga terroristët. Me theks të veçantë apo nënkuptohet që këto stërvitje dhe këto manovra bëhen në menjësitë speciale së bashku me menjësitë speciale ruse dhe ato serbe, me theks të veçantë që nuk kuptohet që janë të dedikuara për një të mundshme në thojza të kthyer në Kosovë. Vetë fakti që është hapur qendra e quajtur humanitare, vetëm 100 kilometra afër Kosovës është, dhe shërben edhe si qendre trajnimeve për stafin apo për spionët e mundshëm të ardhshëm, shërben për stafin rus që është me një numër shumë të madh aty, por edhe si qendër e logjistikës për zbarkimin e mundshëm të ndihmave të ndryshme në thojza që vijnë nga Moska. E kjo e tëra, kur e marrim me analizu sa forca janë të kazzuara në kufi të Kosovës, më shumë se 11 batalione janë në Dionët edhe në Rashkë dhe në Vranje të kazzuara ka Kosova. Do thonë, një armatim i cili vije nga Rusia parendur, edhe flota e aeroplanave që është falur, në thojza është falur, pastaj dhe blerja, nuk e di sa ka kushtuar, apo është falur sistemi raketor të gjeneratës së parafundit S-300 nga Rusia në Serbi, flet për faktin që këto dy shtete bashkëpunojnë shumë ngushtë dhe nuk mund të me përjashtojnë veten nga ndikimi në Ballkan. Ndërsa interesi rus në Ballkan është tepër i madh, siç e theka më parë, për shkak të interesit që krijon pandan dhe ndaljen e NATO-s pikërisht në pjesën qendrore të Evropës dhe në Ballkan, dhe krijon dalje në detrat e nxehta apo në
ndikimin edhe në Azi, edhe në Evropë, por edhe më tutje. Kështu që kjo është bërthame asaj që intereson Rusisë më tepër, ndoshta edhe në Kosovë do shtillojmë pak më vonë edhe ndikimin e saj apo tentimin e saj të ndikimit në Kosovë. Agim, më parapriva pak sepse fillove të flesje për veglat që i përdorë Rusia, ka dhe shumë të tjera, por duke u kthyer pak prapa. Burim, si do ta nënvizoj apo theksoj politikën ruse ndaj Kosovës tash në veçanti? Si Moska dëshiron ta përdorë Kosovën? Çfarë përparësie apo çfarë dobi mund të nxjerrë Rusia nga pozita ku gjendet Kosova? Në raport me Kosovën dhe se si mund përdoret pastaj Kosova në politikat më gjëra se sa vetëm për Kosovën, sigurisht që ekzistojnë dy objektiva të veçanta të Federatës Ruse dhe vlerësoj që gabimi më i madh i kosovarëve, i elitës politike dhe shoqërore në Kosovë mund të jetë nëse me dashje apo pa dashje bie në grackën e agjendës ruse, e cila nuk është absolutisht për të mirë të Kosovës, sikurse nuk është as për të mirë të një rajonit qetë dhe në paqe. Dhe pse po i them këto? Spari në raport me përdorimin e rastit Kosovës, besoj që Rusia sigurisht do donte që Ballkani Perëndimor, sidomos Ballkani Perëndimor, të mos vazhdoj në dy drejtime. Drejtimin e parë në mundësinë e zgjerimit të NATO-s edhe me pak shtete që kanë mbetur në Ballkanin Perëndimor, sepse Serbia vetëm është deklaruar neutrale ushtarakisht, të paktën është aspekt deklarativ, që nënkupton se Serbia nuk do ose nuk dëshiron të antarësohet në NATO. Në Maqedoni edhe matutje mbetet problemi i pasgjidhur, ai problemi kyç për antarësimin e Maqedonisë në NATO, dhe pastaj mbetet edhe Kosova, e cila po ashtu ka rrezik në bindjen time që të futet në një situatë në cilën si rezultat i ndikimeve edhe ruse edhe të Serbisë të ballafaqohet me opsionin që të mbetet ushtarakisht neutrale. Ky është një rrezik që do ta pësonte Kosova. Unë nuk besoj që elita politike dhe shoqërore në Kosovë e ka atë orientim, absolutisht, por se sidomos me çështjen e transformimit të FSK-s në forcat armatosura dhe mundësinë që kjo çështje të kalojë eventualisht në bisedimet në Bruksel, sikurse ka synime të qarta të Serbisë, madje edhe të Rusisë. Kjo çështje mund të jetë edhe më problematike se sa që duket në shikim parë brenda Kosovës. Tash, si qasjet e Kosovës, besoj që qasja e Rusisë ndaj Kosovës është negative në 3 dimensione. Dimensionin e parë është dimensioni në arenën ndërkombëtare, pra bllokon në secilën nismë rajonale apo ndërkombëtare në cilën Rusia ka ndikimin e vet apo edhe vetën e vet, sikurse është në OKB apo në ndonjë organizatë tjetër, OSB e të tjera, realisht ka kthehet në veto ndikimi i Rusisë. Në këtë aspektin e opinionit publik ndërkombëtar, në propagandë vërtet agresive, duke quajtur zyrtarisht, sepse ne në SPRC vazhdojmë me monitoru komunikimin publik të zyrtarëve rusë në raport me Kosovën dhe mediat ruse, ato që dalin në gjuhën angleze, në raport me Kosovën. Dhe këtë që kemi vërejt është që janë 2 fjali të vazhdueshme që minimum 4-5 vite zyrtarët rusë në secilën nivel i përsëritin. Ato janë Kosova është territor i pushtuar nga NATO dhe 2, Kosova është enklav kriminale dhe strehje terroristëve. Dhe këto 2 formulime janë të vazhdueshme të paraqitura në çfarëdo lloj samiti, në çfarëdo lloj paraqitje të cilit do nivel të zyrtarëve rusë. Pra shihet qartë që është një qarkore zyrtare e Rusisë
në raport me Kosovën që të pasqyrohet Kosova kështu, të shtrembrohet e vërteta. Në dimensionin e dytë, kaosi informativ, në cilën ndodh dhe në dimensionin e tretë, në thellimin e ndërhyrjes së Rusisë në Kosovë dhe sidomos në thellimin e përçarjes ndëretnike në Kosovë, në mos lejimin e afrimit të themi të mundësisë në jetët përbashkët, sidomos të shqiptarëve dhe serbëve në Kosovë. Më lejet të ndërprej, sepse me këtë dësha të vazhdoj me leximin. Nuk e di nëse keni lexuar, por Qendra për Studimet të Sigurisë ka publikuar një raport interesant për sigurinë para ca javësh që kemi diskutuar edhe në Washington, me disa gjetje të rëndësishme për politikat ruse, por kjo nuk ndalet këtu, vazhdon në pyetje. Tani pyetja që dua t'ju bëj juve lulzim, çfarë mund të presim nga Moska, në kuptimin që ata atyre fuqisë but, nëse mund ta quajmë kështu, do thotë për Evropën mund të jetë një lloj atraksioni, ndërsa për Amerikën është çdo gjë tjetër pos luftës. Por çfarë mund të pritet në Kosovë, në kuptimin e përpjekjeve ruse për të nxitur apo për të shtrembruar marrëdhëniet ndëretnike e ndërkomunitare? Rusia ndikimin më të madh në terren e ka në veriun e Kosovës. Edhe aty ka një prezencë të mirë edhe brenda strukturave të UNMIK-ut, mirë po edhe përmes organizatave të ndryshme pro-ruse cilët financohen direkt nga Rusia në këtë pjesë të vendit. Mirë po ky ndikim tash ka filluar të shtrihet edhe në pjesët e tjera, edhe siç e tha dhe burimi, mirë po qëllimi i Rusisë është të arriturat e Kosovës pas pavarësisë në ndërtimin e harmonisë interetnike të vihen në pikpyetje edhe nëse është e mundshme edhe të shkatrohen. Nëse e shiqojmë këtë çështje pak me kujdes, ne duhet ta shohim edhe tajmingun se kur është duke ndodhur kjo. Unë pres që Rusia do të ketë një intensitet shumë më të madh të involvimit në Kosovë, pikërisht tani kur Kosova do të hynë në fazën përfundimtare të normalizimit të marrëdhënieve me Serbinë. Edhe ky mendoj që është momenti kritik ku gjithë ne duhet të jemi koshient për atë se çka mund bjen edhe çfarë dëme mund të shkakton përmes forcës së butë, forca e butë ruse në Kosovë. Vlen ta përmendim edhe rastin për shembull që për herë të parë politikanë serb nga Kosova para disa muajve ishin në Moskë së bashku me shefin e zyrës të Kosovës në qeverinë e Beogradit, Gjuriqin, pra lista srpska ishte atje edhe pati konsultime direkte me palën ruse. Realisht këto konsultime ka mund të mbahen edhe në ndonjë vend tjetër, edhe pa zhurmë, po kjo është bërë me qëllim që edhe t'i jepet një vizibilitet i përkrahjes ruse realisht të linjës të kësaj linje të politikës serbe në Kosovë. Unë mendoj që pikpyetja më e madhe në ditët edhe muajt që i kemi përpara është se a do të punoj Rusia në koordinim të plot me Serbinë, apo do të zgjedh rrugën e intervenimeve unilaterale, edhe këtu intervenime unilaterale a do të tolerohen më pastaj nga Serbia, apo si do të shkoj i tërë ky proces. Dua ta shtoj edhe një gjë. Pse Serbia e ka tërë këtë komoditet të bashkëpunimit me Rusinë në rrethanat e tanishme? Unë mendoj që Serbia nuk e sheh si rrezik të vetin perëndimin, mirë po edhe nuk e konsideron atë partner të mirëfillt për arritjen e interesave të saj, ndërsa në anën tjetër Rusinë e konsideron si partner të vetin, edhe pikërisht kjo situatë ja mundson Serbisë që të jetë edhe më destruktive
rajon së bashku me Rusin. Mendoj që kjo nuk është duke u kuptuar mirë në perëndim, edhe Brukseli nuk është duke u kuptuar mirë edhe këtë dikotomin e politikës sërbe në raport me perëndimin edhe në raport me Rusin. Një aspekt tjetër që duhet ta kemi parasysh është edhe prezenca ruse edhe në të gjitha organizmat e tjerë ndërkombëtar në Kosovë. Praktikisht Rusia e ka në dorë, do me thonë, vlerësimin e situatës në Kosovë edhe përmes prezencës së saj në teren. Ne jemi të njoftuar për plot të lashe që ajo së fundi është duke i shkaktuar misioneve të disa misioneve ndërkombëtare në Kosovë edhe në këtë aspekt. Mirë po, për që ta përfundoj tërë këte, duhet të them që Kosova ka një problem shumë të madh në këtë aspekt. Në Ministrinë e Jashtme nuk ekziston desku për Kosovën, do me thonë nuk ka asnjë person i cili në bazë aditore mberet me Rusin. Po ashtu në shërbimin inteligjent të Kosovës, sa unë kam një huri, nuk ekziston asnjë person i cili e njeh gjuhën ruse, kështu që praktikisht Kosova vetë do t'jetë shumë e paaftë që të përballet me rrezikun rus në Kosovë. Good points. Agim, vetëm dua të vazhdoj pak me çështjen e Serbisë. Serbia pra është qartë, është pjesë kyçe apo e këtij mozaiku të infiltrimit rus nga Moska. E ka organizuar atë përpjekjen për gështet në Maltezi në vitin 2016. A mund të përsëritet diçka ngjashme në Beograd nëse Serbia ecë më afër Bashkimit Evropian apo tepër afër me NATO, apo nuk bashkëpunon me Rusinë në disa prej politikave që dëshiron të implementojnë në rajon? A shihni këtë rrezik për Serbinë? Duhet të dim që këto 4 vitet e fundit janë ringjallur forcat apo akteret kryesorë që kanë qenë edhe ndihmës të Matmajt Miloševićit janë etabluar në pushtetin politik të Serbisë dhe si të tillë, si të shantazhuar dhe të korruptuar, ata janë edhe lojtar shumë besnik politikës së Putinit, të shtrirjes së pushtetit të tij në këtë pjesë të botës në Ballkan, sidomos me tekst të veçantë në Maltezi dhe në Serbi. Serbia është si mjet depërtues në Ballkan dhe cili përdoret nga Rusia për të pas ndikim dhe për të shtrirë ndikimin më të tuteshëm dhe për ta etabluar njëherë për së miri. Por më interesume është shumë më shumë e interesume është të depërtojnë në malin e zi për shkak daljes në det. Dhe e pam që çka ndodhi vitin e kaluar, domethënë një ekip i dërguar për të shkuar deri në fund edhe gjerë në vrasje të zotit Gjukanović atëherë për të rivendosur në thojza demokracinë apo ta shmangin tratin, mos antarësimin në NATO e tjera tjera. Duhet të kthehemi për disa qaste mrapa në kohë. Kanë qenë disa momente kur presidenti tashëm Vučić tregoi disa gatishmëri të bashkëpunoj me perëndimin dhe çuditërisht policia rastësisht gjen një arsenal të armëve afër villës së tij ku banon dhe pastaj pasuan edhe disa arrestime me mundësi të atentatit në te. Gjë që është recidiv ka ndodhur edhe më herët edhe nuk mund të përjashtohet edhe një gjë e tillë nëse ndonjë prej krerëve të Serbisë nuk tregon gatishmëri të bashkëpunojë me zotin Putin gjerë në fund në këtë aspekt. Ndërsa është shumë interesante që qendra e parë humanitare nuk u hap në Serbi, por në vitin 2008 në Kosovë, në Zubin Potok, dhe që nga atëherë u ekspandua në Serbi. Dhe u përhap pothuajse në të gjitha qendrat, në të gjitha qytetet e Serbisë. Dhe nuk ka pothuajse asnjë qytet ku nuk shihni prezencë kulturës ruse, bibliotekave ruse, shoqatave ruse, portaleve ruse, çak edhe mund paramendoni janë hapur edhe 2 portale disa ditë para zgjedhjeve në Kosovë, janë hapur portale në gjuhën shqipe të cilat u munduan të bëjnë të njëjtin sen, të njëjtin veprim siç u ndodhi edhe në Britaninë e Madhe gjatë Brexitit, ku për një herë
para mendoni 145 mesazhe ka pas nga Twitter dhe ka ndikuar në masë të madhe në mendimin e njerëzve në Britaninë e Madhe, ku edhe vetë zoja Theresa May e cek me një moment që është bë tepër, është tepruar, domethënë nga ana ruse. Dhe unë mendoj që britanezët më së miri e njohin Rusinë nga ky aspekt i luftës speciale cili zhvillohet në tërë botën, në tërë globin, por edhe me interes të veçantë në Evropë dhe në Ballkan. Ndërsa sa i përket Kosovës, ekziston një plan i cili edhe është bërë, nëse s'është bërë publik, atëherë bëhet publik nga ana ruse dhe nga ana serbe për Kosovën për vitin ashëm, për vitin 2018, i cili është identik, domethënë shpërndarja jo vetëm në veri, por në gjitha enklavat serbe në Kosovë, domethënë metodologjia e njëjtë është shpërndarja e portaleve, ndikimit të tyre kulturol, fetar, materiale tjera. Domethënë veprimtaria tyre është e maskume, siç e quajnë të tju europianë, siç e quajnë soft power, apo siç e ka quajtur edhe Klauševici shumë më herët, është luftë speciale e pushtimit të një territori pa prezencën ushtarake. Tani më lejoni t'ju bëj një pyetje pak më ndryshe. Një prej mënyrave që në cilën Rusia përpiqet të hyjë në ndikim është korruptimi i politikanëve. Është thënë shpesh që mund të jenë të hapur ndaj investimeve të tilla, korruptimeve të tilla nga oligarkët rusë. A mund kjo të jetë vërtet, a duhet ta monitorojmë këtë pak më afërsisht? Monitorimi duhet të jetë i vazhdueshëm, përse dallimi mes Kosovës, elitës shqiptare në Kosovë me vende tjera, duke përfshirë Serbinë, Malin e Zi, Bosnën, Maqedoninë e të tjerat, është se Federata Ruse nuk ka popularitet brenda komunitetit, brenda popullit, pra nuk ka mbështetje, s'ka pasur kur. Dhe si e tillë, sigurisht që është vështirë për Rusinë që ta ndrojë, dhe është lehtë për Kosovën që ta fuqizojë qëndrimin pro-perëndimor dhe asesi ndonjë lloj diskutimi apo afrimi qoftë me oligarkët, qoftë me aspektin zyrtar të Federatës Ruse. Pra nuk besoj që mund të flasim për një shtrirje të korruptimit të agjendave shtetërore ose zyrtarëve shtetëror të Kosovës nga politika apo oligarkia ruse, por se besoj që më shumë duhet të vëmë theksin të komunitetit serb dhe realisht ndikimi i tyre në aspektin elitës politike dhe të ndarja dhe përçarja që mund të thellohet edhe matutje dhe sidomos në periudat kur Kosova sigurisht ballafaqohet me procese të cilat mund ta trondisin dhe në një aspekt apo mund ta godasin, ta them më butë, opinionin publik, elitën politike dhe elitën institucionale. Sigurisht që këto probleme mund të jenë të vazhdueshme dhe ndikimi i Rusisë në raport me elitat në Kosovë sigurisht që bëhet kryesisht përmes kësaj qendrës gjoja humanitare në Nesh, e cila sikur se kemi po kërkon edhe status special territorial dhe imunitet diplomatik, derisa në një zyre e Rusisë në Kosovë është totalisht e mbyllur për opinionin. Ne kemi kërkuar që një kohë vazhdimisht përgjigje në kuadër të raporteve publike që bëhen, përse nuk kemi marrë, dhe si tilla tregojnë për një fokus më të saktë, pra targeti i tyre, besoj që është më i saktë. Nuk besoj që target mund të jenë elitat politike shqiptare të Kosovës, por se targeti është e komunitetit serb, të ndarja, thellimi i ndarjes, sikurse edhe aspekti i sigurisë. Ka pas raste në Kosovë kur zyrtarët lartë shtetëror kanë qenë të paradajmuar për rrezik nga madje rrezik të sigurisë nga ana e rusëve, dhe si e tillë kjo tregon për një tendencë që mund të arrijë në destabilizim ose me synim destabilizimi, pa u dokur ose pa u shfaqur
prezenca e tyre në këtë aspekt sigurisë. Çfarë mund të bëj Kosova, qeveria më shumë për të përballur, për të ballafaqur me diversionet apo përçarjet nga burimet e jashtme? Kisha dashur në vazhdim të asaj se çka tha burimi. Shqiptarët nuk janë imun nga penetrimi i shërbimeve inteligjente ruse edhe në nivelet më të larta të politikës. Edhe këtu nuk do të kemi iluzione, ose në mënyrë direkte, ose në mënyrë indirekte. Mos të harrojmë faktin që para disa viteve, nuk jam i sigurt sa, duket i ka 3-4 vite, Shqipëria është përjashtuar nga sistemi i këmbimit të informatave top sekrete brenda NATO-s, për shkak që dhënat sekrete të NATO-s nga burimet shqiptare janë dorëzuar Rusisë. Edhe kjo tregon mjaft për porozitetin po mendoj të sistemit në Shqipëri, po aq më tepër edhe në Kosovë, për sa i përket ndikimit rus, po edhe vetë intervenimit të Rusisë brenda këtyne dy territoreve. Shërbimin më të madh cilën Kosova tani ja bën agjendës ruse është destabiliteti i brendshëm politik, i cili në Kosovë është duke vazhduar që 3 vite e më shumë. Po, edhe mendoj që në mënyrë direkte apo indirekte politika kosovare është duke i shërby agjendës ruse. Tash ka filluar edhe destabiliteti në Shqipëri, mendoj që çdo stabilitet në Kosovë dhe në Shqipëri i shërben agjendës ruse në mënyrë perfekte. Përsa i përket se çka duhet bëjë qeveria e Kosovës, unë mendoj që janë disa hapa emergjent me cilat duhet merren, edhe kjo ka pikë të bëjë së pari që shërbimi inteligjent duhet të jetë në veprim vazhdimisht për të detektuar se në terren se çfarë rreziku mund të na vyjë prej elementeve të cilat kanë qëllime subversive nga ana e Rusisë. Elementi i dytë është që Policia e Kosovës, po ashtu edhe Ministria e Jashtme, do të ndërtojnë kapacitetet e veta në kapacitetet e veta për të u marrur me Rusinë. Mos të harrojmë që në kuadër të UNMIK-ut për vitet të tona, deri para 2 viteve, zyra Interpolit brenda UNMIK-ut në mënyrë të vazhdueshme ka qenë udhëhequr nga oficer rus. Po ashtu edhe një element që dua tani ta përmend, që mendoj që është shumë i rëndësishëm dhe këtë qeveria duhet ta bëjë sa më shpejt, është ajo që quhet information warfare me Rusinë. Do me thonë, ne duhet të ndërtojmë mekanizmat për të ju kundërvënë kampanjave dezinformative të Rusisë në vend, cilat me siguri që do të orientohen për mendimin tim në ditët dhe muajt që vinë pikërisht në aspektet ndëretnike, po dhe në destabilitetin e brendshëm politik në Kosovë, i cili është duke vazhduar. Si pyetje pasuese, Agim, e di që Qendra e Kosovës për shëndimin e sigurisë në raportin e saj përmend forcat që vinë në Kosovë pa pasur viza, pa pasur nevojë për viza. A duhet që qeveria e Kosovës të jetë më kujdesshme në kuptimin që të kërkojë një lloj reciprociteti, apo me fjalë tjera, nëse rusët mund të vinë këtu, edhe kosovarët do duhet të ishin në gjendje të udhtojnë në Rusi, apo jo? Apo të kufizoj numrin që njerëzve që mund të hynë pa e ditur se çfarë mund të bëjnë ata. A janë diplomat? A janë agjentë inteligjencë? Janë nxitës konfliktesh? Si është këta? Nuk është larg me që Federata Ruse gjithmonë dërgon dhe i përdor metodat edhe të sofistikuara, po edhe ato më të vjetra operative për të penetruar në territorin e Kosovës, siç ngjau edhe para 1 muaji, kur disa qytetarë rusë dhe një ciceron serb hynën në territorin e Republikës Kosovës, do të thonë në një vend kalim ku nuk është i shijuar dhe nuk është zyrtar, dhe u zunën nga policia e Kosovës, por u dërguan mrapa prap. Do të thonë këtë lloj të incidenteve kemi pothuajse non-stop. Do të thonë kjo është një prej atyre metodave shumë të vjetruara ku provohen forcat e sigurisë sa janë të zgjuara dhe sa janë në lartësitë e detyrës. Por është me rëndësi që të përmendet që janë identifikuar disa grupe të agjentëve rus dhe serb në Kosovë, madje dhe janë
pranguar disa udhëheci aty në Dragana Trivković, e cila ka marrë pjesë në operacion edhe në Kosovë, por edhe gjetiu është shkolluar nga FSB-ja dhe është vërtetuar që është punëtore e shërbimit sekret rus dhe si e tillë është ballafaqohuar me ligjin në Kosovë. Domethënë nuk është grupi vetëm, ne jemi në vedije, segmenti i sigurisë së Kosovës është në vedije për veprimin e tyre, por a mundemi vetë ballafaqohemi? Unë mendoj që është pak më vështirë për shkak se kemi kapacitete të limituara. Shtuar kësaj, për shembull, ndikimin rus në region sa është i rëndësishëm për ta. Në momentin që ju shihni që për shembull në ambasadën e Rusisë në Tiranë, kur shtohet personeli, automatikisht pas disa jave rrjedh edhe informata nga nato e tjera që ndodhin. Ose për shembull në ambasadën ruse në Prag, ngritet personeli mbi 150. Ajo automatikisht do të thotë që puna e shërbimit sekret është shtuar në nivelin më të lartë, ose penetrimi në mënyra të ndryshme më të sofistikuara apo më të buta. Para 10 viteve 400 studentë kanë qenë në Prag rus, tash sot janë 4000. Do të thonë, mas 2 viteve prej 4000 shndrohen në një numër tjetër, por për këtyre 4000 tash marrin në shtetësitë Pragës apo Çekisë, shndrohen në biznesmenë të tjerë dhe shtin ndikimin në mënyra të ndryshme për shërbime të caktuara. Ndërsa ne mundemi të mbrohemi nëse edhe duhet të bëjmë këtë, nëse i ngrisim kapacitetet e segmentit të sigurisë e në veçanti të shërbimit sekret të Kosovës AKI-s, por edhe segmenteve tjera të policisë dhe të ushtrisë së ardhshme së Republikës së Kosovës, por gjithmonë në bashkëpunim me miqtë tanë, sidomos me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë mendoj që mund t'ja del Kosova në të parandaloj këtë invazion të luftës speciale ruse, por gjithmonë duke u bazuar në kapacitetet dhe në bashkëpunim. Por, duhet të cek edhe një element, apo një bisedë që kam patër në fillim të gushtit 99 me një mik timin, po sa dolim nga lufta dhe bisedonim në kafet mëngjesit, bisedonim edhe për të kaluar për luftën, por edhe për aktualitetin e sarmës. Edhe u befasova me një përgjegjit të tij, njeriu i cili kishte luftuar dhe i djej, dhe njifte armikun, njifte filozofinë e tij, më tha, tash Serbia mas 2-3 vjetë do e hupi interesimin dhe do na lej rahat. U habita nga njohja e Serbisë në atë kohë, nga dija e saj. Dhe atë politik e hasa pastaj edhe viteve të tëra nga udhëheqësia politike e Kosovës gjerë në ditët sot. Do të thonë, nuk i kanë kushtuar rëndësi fare këtij segmentit të sigurisë, por në ngritje të kapacitetit apo në lexheritetin e prezencës së urmikut dhe të miqve tanë tjerë, dhe e kanë gjetur veten para një problemi shumë të madh, i cili veç është te dera dhe troket. Agim, çështje shumë të mira, mendoj që është momenti mirë për të ndalur, kemi edhe shumë pyetje, por na iku koha, dua t'ju falenderoj të treve që morët pjesë në një diskutim të interesant, besoj do t'i kthehemi kësaj për shkak se çështja ruse nuk do të largohet. Fatkeqësisht erdhëm në fund të emisionit të sonte. Isha shumë i gëzuar që isha këtu me juve dhe me kolegët e mi në RTK. Qëndroni të shëndosh, mbetni produktiv dhe të lumtur dhe optimist. Urime vitin e ri dhe festat e fundvitit për të gjithë. Shihemi së shpejti, mirupafshim.